Surja et Talak, Medinase, 12 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. O profet, nëse i ndani gratë, ndajni ato para kohës së tyre të pritjes. Llogaritni kohën e tyre të pritjes dhe friksojuni Allahut, Zotit tuaj. Mos i dëboni ato prej shtëpive të tyre, por edhe ato të mos dalin me përjashtim të rastit kur shkelin martesën haptazi. Këto janë urdhërimet e Allahut. Kushdo që i ka përcen kufijtë e Allahut, i ka bërë dëm vetvetes. Ti nuk e di se pas kësaj Allahu mund të sjellë ndonjë rrethan tjetër. Dhe kur të mbushet afati i caktuar, i mbani ato si ka hije ose ndahuni me to në mënyrë të përqyeshme. Merrni 2 dëshmitar të ndershëm prej jush dhe jepni dëshminë tuaj para Allahut. Kjo është këshill për ata që i besojnë Allahut dhe ditës së fundit. Atij që i frikësohet Allahut, ai do t'i gjejë rrugdalje nga çdo vështirësi dhe do t'i jap risk prej nga nuk e pret. Allahu i mjafton kujtdo që mbështetet tek ai. Allahu e përmbush me siguri vendimin e tij dhe për çdo gjë ai ka caktuar mas. Nëse dyshoni për ato gra tuajat, të cilave u janë ndërprer zakonet, mësoni se koha e tyre e pritjes është 3 muaj. Njësoj është edhe për ato që nuk u kanë ardhur ende zakonet. Kurse për gratë shtatëzëna, afati i tyre është deri në lindjen e fëmijës. Atij që i frikësohet Allahut, ai do t'ja lehtësoj çështjen. Ja, këto janë urdhërimet që Allahu i ka zbritur për ju. Atij që i frikësohet Allahut, ai do t'ja shlyej veprat e këqija dhe do t'ja rrisë shpërblimin. Gratë e ndara në periudhën e pritjes, le të banojnë aty ku banoni edhe ju, sipas mundësive tuaja, dhe mos u bini në qafë për t'i detyruar të largohen. Nëse janë shtatëzëna, shpenzoni për ato derisa të lindin. Nëse fëmia ushqehet me gjirin e nënës, paguajuni atyre shpërblimin dhe merruni vesh me të mirë. Por, nëse keni vështirësi të merreni vesh, atëherë le ta ushqej me gji një mëndesh tjetër. Pasaniku le të shpenzoj sipas pasurisë që ka, ndërsa i varfri le të shpenzoj sipas asaj që i ka dhënë Allahu. Allahu nuk e ngarkon askënd mbi sa i ka dhënë. Pas vështirësisë, ai sjell lehtësimin. Sa shumë qytete u treguan kokforta para urdhërave të Zotit të vet dhe të dërguarve të tij. Ne u kërkuam llogari të rrept dhe i ndëshkuam me dënim të ashpër. Ata i provuan pasojat e veprave të veta dhe fundi i tyre që shkatërim. Allahu ka përgatitur për ata dënim të rënd. Prandaj, friksojuni Allahut, o njerëz të mençur që keni besuar. Allahu ju ka dërguar udhërrëfyesin, një të dërguar, i cili ju lexon shpalljet e Allahut me shpjegime të qarta, për t'i nxjerrë ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira nga errësira në dritë. Atë që beson Allahun dhe bën vepra të mira, ai do ta shpjerë në kopshtet e xhenetit, në për të cilët rrjedhin lumenj dhe ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Padyshim, Allahu ka përgatitur për atë risk të mrekullueshëm. Allahu është ai që ka krijuar 7 qiej dhe po aq toka. Urdhërat e tij zbresin përmes tyre, që ju ta dini se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë dhe se ai përfshin gjithçka në diturinë e tij.